Kyriakos Mitsotaqi se mbajti në Selanik fjalimin e parafundit elektoral përpara zgjedhjeve të së dielës, sikurse e tha ai, në lojë në këtë proces është stabiliteti i qeverisjes së vendit. Ai sulmoi partinë Syriza dhe planin e saj të shtrenjtë që sipas timu të shkaktoi tronditje të ekonomisë greke. Sot, Cipras shkurtoi me 83 miliard pemën e parave dhe kërkoi drejtësi. As ai dhe as bashkëpunëtorët e tij nuk mund të flasin. Pyetja për të dielën është para nesh. A duam stabilitet apo aventura drejt së panjohurës? Shkurt, duam një qeveri të demokracisë së re dhe kryeministër Mitsotakis apo një qeveri të Syrizës dhe Cipras kryeministër? Zgjedhja është në duar tuaja. Kyvernisi Neas Demokratias ke Prothiburgo Mitsotaki i kyvernisi Syriza ke Prothiburgo Cipra. I epilogi pleon perna sta dika sa skjeria. Nga ana e ti, Alexis Tsipras foli në Athin dhe u bëri thirrje qytetarve të votojnë partinë e ti për të ndaluar atë që e quajti makthi i qeverisjes së Mitsotakis. Tsipras theksoi se një qeveri progresiste do të vinë në pushtet të hënën në ardhshme dhe u bëri thirrje partive të tjera të jenë të hapura për negociata. Από τον ελληνικό λαό. Όχι μια δεύτερη ευκαιρία για να κυβερνήσουμε. Ne kërkojmë sot me sinqeritet dhe zemër të hapur që qytetarët të mos i japin një shans të dytë kësaj qeverie, por të japin shansin e parë programit ton, mënyrës sonë të qeverisjes, pa detyrime, pa memorandume, pa trojk, pa Gjermani dhe pa politikat e tyre imponuese. Kjo do të thotë të japë zhvotën Syrizës dhe ndryshimit. Do të thot rritje pagash, ulje të çmimes, shkryerje borxhave dhe forcimi një shteti social për të gjithë qytetarët. Kjo është vota për ne.